Ben, në fakt, Nenad Rašić, ministri nga radhët e minoritetit serb, ka votuar kundër. Ka votuar kundër, sepse tha, mund të eskaloj situata, mund të përshkallëzohet. Se përdorin një term të huaj, përshkallëzohet situata, mund të tensionohet më tej. A është rreziku që me këtë vendim të qeverisë të ketë një përshkallëzim situatës për te parashikimit? Absolutisht, po. Zoti Rašić, për hir të vërtetës, ka indikacione shumë më tepër se ne. Jo thjesht që është ministri vetëm slav tashmë që është në qeveri, por është dhe njëri që e njeh komunitetin serb shumë më mirë. Edhe pse serbët nuk e duan. Po. Duhet të thënë kjo, është armik e serbëve. Jo, nuk besoj që është armik. I listës serbëve. Është keni parasysh që në Kosovë një pjesë, sidomos në 6 komunat e jugut, formacionet politike nuk është se janë aq dashamirëse me listën serbska. Tashi ka bashkuar pak qëndrimi i Zotit Kurti, por në vetvete ato e kanë parë që lista serbska në një farë mënyre e ka bllokuar Kosovën dhe serbët e Kosovës në planet e tyre. Prandaj në 6 komunat e tjera Kosovët, serbët e Kosovës kanë një përpjekje për të integruar me jetën e Kosovës. Nuk është situata si në 4 komunat veri. Politikisht qëndrimi i Zotit Rašić, duke parë situatën në mendimin tim, duhet parë me kujtes. Sepse siç u thash pak më parë, presioni shumë i madh që po i bëhet Kosovës, po mendoj dhe duke pasur parasysh atë që tha Zoti Miftare me të drejtë, është që jo thjesht duhet të jetë e kujdesshme në këtë lloj situate, por këtë pjesë gjurmimit të këtyre që ata janë të pranishëm atje, mund ta bëj shkallë-shkallë dhe të themi lehtësimin e fuqisë të presionit të tyre mund ta bëj ngadalë. E di çfarë është problemi kryesor në Kosovë tash? Problemi kryesor është për shembull ajo që erdhi nga fenomeni i asaj makinës kapur në Zveçan me atë lloj armatimi. Ai armatim është i frikshëm që është në Kosovë. Pse? Që mbas marrëveshjes së Kumanovës, serbët duhet ishin të çarmatosur nga kufiri jonë, kufiri i Kosovës, kufiri jonë, 5 kilometra. Po, ndoshta nuk mund të jetë politikisht korrekt. Dhe 25 kilometra në armatimin e rënd. Ata në rastin e policëve kosovar të reguan jo thjesht edhe sigur policët kosovar të ishin në teritorin serb. Jo vetëm që e kanë thyrë, jo vetëm që s'kanë asnjë kontrol tashmë në pjesën e Veriut përsa i përket armatimit, qofë dhe në pozicionin më të mirë të Zotit Vučić që pretendon që ka qasje dhe ka qasje reale ke lista serbska, por është një problem shumë i madh sepse ajo zonë gjithmonë më shumë po krijon një zonë është një zonë me shumë shqetësime. Dhe prandaj me të drejtë Zoti Rašić thotë që të fitohet kohë duke i parë. Por në mendimin tim të dy organizatat, sidomos Brigada Sever, janë për shumë problematik. Janë shumë problematik e para në presionin shumë të madh që i kanë bërë publikut, në tensionet që kanë ngritur në publik dhe mbi të gjitha, në të frymë tensioni që ata mbajnë në çdo moment. Dhe ata më shumë janë problem për serbët e Kosovës se sa për shqiptarët.